Sot festojmë së bashku ditëlindjen e super brandit ndërkombëtar Dorelan. Ju do të ndajeni në 4 grupe. Do të fitoni një kupon me vlerë 2000 euro, i vlefshëm për blerje në çdo dyqan Dorelan në Shqipëri ose në Itali. Si që të thënë të bëjmë humor, po ideja ta bëjmë sa më simpatike. Qoftë qik, qoftë tek, gjysma e jetës është dyshek. Nuk du më dyshek me gropa. Dorelani të man hopa. Po vjen ditëlindja, Është e imja, është e Dorelan. Nga këtu shtriu, dil tani. Tani ulu poshtë me kokë. Do ta doja një Dorelan. Tani fillojmë këngën. Vjen ditëlindja, s'është e imja, është e Dorelan. Ofertë speciale deri në 31 maj. Fle gjumë dhe festoj. Happy birthday, Dorelan! Gruaja ime ka shumë fiksim rritjen, aty rri menja gjithë kohën. O, ty të lumë që pas ke rritjen, se sa për atë punë ta boj unë zbritjen. Sa e butë që është, hajde Gjoni. Do Dorelan dormire bene, vivere meglio. Gjoni, po ti këtu? Ah, happy birthday, Dorelano, happy birthday. Unë e provova, ky është i njëjta. Dorelan gjumi është cilësia e parë. Ne që jemi në këtë kurvat, a flim se u bë natë? Flej me bojmë rehat. Dorelan, dormire bene, jeto më gjatë.